Mirë në të pjesë të fundit të emisionit për ditën e sotme, siç u bëra me dije përpara publicitetit, do të zhvendosemi në Maqedoninë e Veriut e do të flasim në fakt për një deklaratë të kreut të gjykatës kushtetuese në lidhje me shfuqizimin e mundshëm të ligjit për gjuhën që do të çonte në një ndikim dhe prekje të drejtpërdrejtë cënim të përdorimit të gjuhës shqipe në institucione. Ka pasur një sër reagimesh nga drejtues të partive politike shqiptare pas kësaj deklarate të kreut të gjykatës kushtetuese. Do të ndjekim shkurtimisht një material e më pas do të kthehemi në studio për ta diskutuar më në detaje. Gjuha shqipe mund të mos jetë më gjuhë zyrtare në Maqedoninë e Veriut. Mediat maqedonase bëjnë me dije se gjykata kushtetuese në Maqedoni do të vendos brenda shtatorit nëse do të lërë në fuqi apo do ta shfuqizojë ligjin aktual. Pak ditë pas marrjes së këtij vendimi, kryetari i gjykatës kushtetuese Darko Konstantinovski tha se me ligjin për përdorimin e gjuhëve, politika ka krijuar një kaos juridik që rezultoi me kaos politik, mosbesim dhe dilema. Pas këtyre deklaratave ka reaguar Fronti Evropian, udhëhequr nga BDI, të cilët kërkojnë që të mos prekët gjuha shqipe, ndërsa paralajmërimet për heqje të dilemave i shohin si të motivuara politikisht. Lidhur me këtë debat, ka reaguar edhe koalicioni Vlen, tani pjesë e koalicionit qeverisës. Nismën në kushtetuese konsiderojnë si tentativ për grush shteti, duke shtuar se nëse ky ligj përdoret për politika ditore, do të sjellë rreziqe. Ligji i miratuar në vitin 2018 për dygjuhësinë parashikon që gjuha shqipe të jetë zyrtare, jo vetëm në komunat me të paktën 20% të popullsisë shqiptare, por edhe në nivel kombëtar. Mirë ndoqëm edhe materialin në lidhje me debatin që ka shkaktuar edhe kjo deklaratë e kreut të gjykatës kushtetuese në Maqedoninë e Veriut në lidhje me një shfuqizim të mundshëm të ligjit për gjuhët, por duket se nuk po gjejnë qetësi shqiptarët të që janë në qeverisje aktualisht në Maqedoninë e Veriut. Mësohet se Partia Nacionaliste Majta ka kërkuar vot besim edhe për kreun e kuvendit të shqiptarin Gashi. Do të diskutojmë, kam kënaqësinë të kem në një lidhje të drejtë për drejtë profesorin politologun Arsim Sinani. Profesor, përshëndetje, faleminderit që jeni në Breaking. Faleminderit, kënaqësi, përshëndetje. Ka pasur një sër reagimesh edhe të drejtuesve të partive politike shqiptare pas kësaj deklarate apo rikthimit në vëmendje të një përpjekje ndoshta disa vjeçare për ta kufizuar gjuhën shqipe, përdorimin e saj në institucione në Maqedoninë e Veriut. Çfarë po ndodh konkretisht? Formulimin e pyetjes se keni pak interesant. Do të mundojmë të përgjigjem më pak a shumë. Ne dim që marrëveshja e Ohrit të prodhoi, do të thotë atë që është, do të thotë, avancimi i drejtave të shqiptarit, por çështja e gjuhës u vendos me një bishtë që është gjuhët e, do të thotë, gjuha e cila e flasin 20% e popullatës. Prej këtu do të thotë filloi ajo pjesa që ka të bëje me problemet të cilët e ndjekin gjuhën shqipe nga marrëveshja e Ohrit deri ditën e sotme. Kjo iniciativ e cila buron dhe është bë objekti përplasjeve mes partive politike shqiptare buron nga një iniciativ e partisë Majta e cila si duket është në përdorim do të thot nga forca të ndryshme kryesisht proruse dhe serbe të cilët dëshirojnë që ta tensionojnë situatën në Maqedoni pas mos suksesit në Bosnjë, në Kosovë, dëshirojnë që të shmangin vëmendjen dhe do të thotë të krijojnë një situatë të re. Dhe këtë nisëm, kjo nuk është nisëm e re, kjo është një nisëm që është bë, do të thotë, si kërkes para 3 viteve, ndërsa sot është aktivizu dhe është aktivizu në gjykatë kushtetuese dhe parashtrohet pyetja pse pikërisht tash dhe pse dëshirojnë që shqiptarët të fusin në një konflikt të brendshëm për që kryesisht do të kuptohet si konflikt politik për do të thotë për të arritur objektivat e partitë politike që synimi i tyre është pushteti. Gjykata kushtetuese e Maqedonisë do të duhet jetë vëndmenshme me vendimet të cilat i merë dhe ne duhet të themi se struktura të caktuara të pushtetit
të kaluar, vazhdojnë që t'jenë pjesë e, si të themi, amortizimit apo krijimit të situatave të reja të cilët dëshirojnë që të paraqesin se shqiptarët po humbin diçka. Shqiptarët Maqedonisë të Veriut kanë një proces dhe ky nuk është problemi i gjuhës të Maqedonisë, është çështja se a do të jenë shqiptarët themeltar të Maqedonisë të Veriut, gjë e cila mungon në nenin 5 të kushtetutës. Dhe këtu do të duheshte do të orientohen shqiptarët se kahë do të lëvizin matutje. A do t'i ketë mundësit koalicioni vlen që tashmë është pjesë e qeverisjes në Maqedoninë e Veriut që të loboj mëtej së pari të mos lejoj apo të pengoj këtë nismë për ndryshimin, shfuqizimin e ligjit për gjuhët e nga nga tjetër të loboj edhe mëtej për të drejtat e shqiptarve? Ju nuk më latë të përfundoj mendimin. Nëse më lejoni, të përfundoj mendimin, pastaj ju mund të më parashtroni pyetje. Dhe partia shqiptare e cila ishte deri dje në pushtet, apo 30 ditë, apo 40 para, nuk arriti që të përmbyllë çështjen apo dosjen e gjuhës shqipe dhe të përdorimit saj. Dhe avansimi i drejtave të shqiptarëve shkoi do të thot aq sa kishin interes partia me emrin BDI, e cila doli si trashëgimtare e luftës, por nuk i mbrojti aq sa duhet interesat e shqiptarëve të Maqedonisë. Unë i bëj apel, zoti Italia Meti, i bëj apel shumë vllaznor, që të jeti kujdesshëm në veprimet të cilat i bëjnë bashkëpartiakët e tij, për shkak se e dëmtojnë procesin dhe të arriturave të shqiptarëve të Maqedonisë. Nëse flasim për një luftë politike mes partive shqiptare, e kuptoj, por për çështjet kapitale të shqiptarëve të Maqedonisë, zoti Ameti nuk do të duhet të rinë pas derës VMRO-s dhe të amortizoj koalicionin vlen, për shkak se ka pas kohë 20 e sa vite të zgjidhë këto probleme. Dhe problemin e gjuhës shqipe nuk e ka zgjidhë. Edhe fjetje e kësaj dosje në gjykatë kushtetuese flet se si kanë shkuar punat, do të thotë deri më sot. Nëse pyesni se çfarë zgjoj këtë dosje pikërisht tani, pse ishte kjo intervistë e kreut të gjykatës kushtetuese? Po përdoret ky fundit nga segmente politike? Po pa tjetër, segmente politike, segmente që janë të interesuara që shqiptarët do të thotë tifusin në një problematikë dhe në një luftë të panevojshme mes partive shqiptare për të realizu objektivat dhe të tjerët, dhe shqiptarët nuk besoj se dhe ta hanë këtë loj. Unë i digjoj deklarimet të cilet i bëjmë ish funksionar të bashkimit demokratik për integrim, dhe më duken qesharake disa segmente të caktuara që kam bashkunu dhe të shumë afer me vëmëron e Gruevskit, dhe sot të rahin gjoks dhe të thotë se po rrezikohet gjuha shqipe. U mendoj se duhet kjo çështje të shikohet me kujdes. Këto janë penetrime apo influencime ruse, serbe, të cilët dëshirojnë që t'i fusin shqiptarët në një lloj konflikti për të realizuar, do të thotë, skenaret e tyre. Dhe këtu do të duhej partitë shqiptare të jenë të vëmendshme. A ka përfundu çështje e gjuhës shqipe, e rregullimit të saj në nivel shtetëror? Mendoj se jo. Unë edhe në kohën kur ka qenë bashkimi demokratik për integrim pushtet, kam thonë që gjuha shqipe nuk është e rregulluar juridikisht përdorimi i saj në nivel republikan. Ky është një problem, do të thotë, i cili kërkon një zgjidhje, dhe këtu e din ku lidhet dafina problemi. Lidhet se është kërku mendim, do të thotë, Komisionit Venecias. Dhe Komisioni Venecias ka dalë me një lloj deklarimi